tërmet i fuqishëm 6.8 i shkallës Richter godet Turqinë. Turqia po gjendet në një gjendje paniku për shkak të lëkundjeve të tërmetit. Një tërmet me magnitud 6.8 i shkallës Richter ka rënë vetëm pak minuta më parë në Turqi. Sipas CNN, në Turqi epiqendra është shënuar në rrethin servis të Elazig në orën 20:55 me orën lokale dhe është ndier në shumë qytete të tjera. Autoritetet thanë se ekipet kanë filluar punën në teren dhe po ndjekin zhvillimet. Deri tani nuk ka asgjë për t'u friksuar, tha kryetari i bashkisë Elazig. Rikujtojmë se dy ditë më parë Turqia është goditur sërish nga një tërmet i fuqishëm prej 5.6 i shkallës Richter me epiqendër në Izmir.